إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالندرويم الله në lartësuar, ai është i vetmi i cili është meritor për falëndrimet, lavdatat dhe adhurimet tona, të cilat atij drejtojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej ligave të shpirtit ton, kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Salavat dhe selam i dërgojmë më të dashurit ton Muhammedit alayhis salam. Nuk ka dyshim të nderuar vëzër se fjalët më të mira dhe fjala më e vërtet është fjala Allahu Dhul Gjelal. Udhëzimi me i drejt është udhëzimi i Muhammedit a.s. Gjërat më të urejtura në fe janë gjërat e shpikura. Gjdo gjë e shpikur në fe konsiderohet risi. Gjdo risi apo bidat në fe të qonë në humbje, ndërsa përfundimi i humbjes, lajthitjes, është zjari i gjehnemit. Allahu na mbrof të gjithë neve. Të ndruar vëzër besimtar, kam zgjedhur një hadith të pejgamberit a.s. për këtë ditë madhështore. Në fakt, këtë hadith të regon për një ngjarje ku një shok i pejgamberit a.s. vjen takohet me Muhammedin a.s. dhe ja bën një pytje. Dhe kjo pytje duhet të gjithë neve të na interesojë. Shoki pejgamberit alesam ishte Muadhi, Muadhi ibn Jebeli radiallahu anhu. Erte pejgamberi dhe i tha: o i dërguar i Allahut, a më tregon për një pun, për një vepër, e cila do të me qonë në gjennet dhe do të me largon prej zjarit gjehnemit? Që qani vëzër qëfar pytje? Një pytje që gjdo njerit prej neve duhet të interesoj, nga se të gjithë ne jemi të interesuar ti afrohemi gjenneteve të Allahut me mirësit dhe me shirën e ti, dhe ti largohemi zjarit gjehnemit. Allahu na mundsoft që ti shpetojmë zjarit e gjehnemit, ne dhe prindrit tanë dhe mbarë muslimanet. Për ato pejgamberi a.s. kur e pranoj këtë pytje, që qëni si ja kthej, para se më u përgjegj, i tha Muadhit: lëkat se el të anë adhimin, e ke bo një pytje shumë të madhe. Kjo është pytje madhështore. O innehu le jesirun ala men jesër rahullah, dhe për këto që kam ke vetë është shumë e letë nëse Allahu ja letëson robit të ti. Për ndryshet të ndëruar vëzër, nuk është edhe bashkë letë njeri u me e fitu gjennetin dhe me i shpëtu zjarit gjehnemit. Ko gjafë shtirë është. Mirë po, nëse Allahu donë me të abot letë këtë rrugë, atëherë Allahu Dhul Gjelal i pregadit mundësit, i jep robit suksesin, ja kryon hapsiren, ja jap një ambush mendjen edhe besimin edhe zemrën me iman, dhe Allahu ja bën të letë një bund të tilë, Allahu na bof të letë të gjithë neve. Tani dëgjojni përgjigjen. Pejgamberi a.s. i tha: puna apo vepra e cila të mundëson mu afru gjennetive, të mundëson me hynë gjennet dhe të mundëson me i shpëtu gjehnemit, me ju largu gjehnemit, tha, kjo është ajo punë. Dëgjoje, tha, e para, në ta abud Allahë o ale të shrik bihi shej'a, adhuroje Allahun një e mos i bëshoq ati, adhuroje Allahun një e mos i bëshoq ati. Të ndëruar vëzrit e mi dashur, Allahu na ka ndëru të gjithë neve, pse na ka bo prej dinit islam edhe jemi musliman. Prej 6 miliard njerëzve sa bota i njësat, ty Allahu të ka zgjedh.
për zgjedhje, me nderë dhe me privilegj. E në zemrën tënde është ngulitur thellë fjala la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. Krejt bota sot pretendojnë se e besojnë Zotin. Madje ka ata atill që pretendojnë se edhe besojnë Zotin drejt dhe një. Mirë po krahas këti besimi në një Zot, ata gabojnë nga se besimin e tyre e kanë jo të drejt ndaj Zotit, atëhere kur e shprehin dhe e manifestojnë besimin e tyre në mënyrë të gabuar, duke i shpreh dhe duke i shoqëru adhurim Zotit me dikën tjetër. Ndërsa ne, Allahu na ka nderu dhe na ka mësu me i bo Allahu t'i badet një. Ajo është i vetëm, i pa fillim, i pa shoq. Nuk ka lind prej askujt, askush prej ti nuk ka lind. I gjall, i përhershëm, nuk vdek, nuk lodhet, nuk kotet, nuk e zëngjumi, nuk hargjohet. El Hayyul Qayyum, i gjall, i përhershëm, nuk ka nevoj për asgjo. Kjo është Zoti jonë. Ne këti Zoti i nështrohemi, këti ja kemi falë robrin, këte adhurojmë dhe askën tjetër, pos Allahut nuk e adhurojmë. Adhurimi i takon Allahut, i ja kena abudu, vë i ja kena stain. Vetëm ty të adhurojmë, Zoti jonë, dhe vetëm prej te e ndim kërkojmë. Ne nuk i lutemi vareve, ne nuk i lutemi tyrbeve, ne nuk i lutemi njerëzve, ne në fejnë tonë nuk kemi të shejt, ne nuk kemi të shejt, nuk kemi Sveti Stefana, as nuk kemi Shën Maria, ku e diune, ne të shejt e kemi Zotin Gjelle wa Ala, El Kudus, shejtria i të konë Allahot, për ne i shejtovit Zoti, as qabja nuk është të shejt, ne nuk i adhurojmë qabën, ne as Muhammedin a.s. nuk e adhurojmë, po ne e adhurojmë Zotin e qabës e të Muhammedit, Allahun të barak wa ta'ala. Për ato e para pun, që të afron të gjenneti dhe të shpeton për i gjehnemit, është besimi i drejt, respektivisht, adhurimi ndaj Allahut një, duke mos i bëshëq. E dyta, falja namazit tha, wa tuqimus sala. Ky namaz dhe vlazen, që dikur babgjyshat tonë, e gjyshet tona, e të partë ton, e në vendin ton, e në vatanin ton, është falë shumë namaz. Shumë namaz o falë. Krejt të partë ton jënë falë. E kanë bo shumë namaz. Gjyshet tona, e babgjyshat ton, e parfat të keqë. Një kohë jemi largu pe i namazit. Jemi largu pe i namazit, elhamdulillah, në kohën e fundit, po këthet shëqëria jonë drejt namazit. Namazi është lidhja më stabile mes robit dhe Zotit. A i cili e run hakin e namazit, a e ka rujt hakin e Allahot dhul gjelal. E kur një njeri e run hakin e Allahot, kur një njeri për kujdeset për obligimit nga Allahot, mos ju tut ati njeri. Mos ju tut ati njeri. Më lejoni të tregoj një ngjarje të shkurt, se jam presion të kohës, kam vendos kur bot një 30 me e përfundu, e kryva ato që ka kam dërmenda, apo se kryva. Dull një prej djetarve në pazar, një sërin islame, në pazar edhe po donë me i ble do zejtin tane, do uli. Në pazar i shkon një gru që shit ke uli dhe i tha, erdha tha me i ble do uli, një 2 kilogram, a i ketë mira, se ketë mira. Tha, mos jeti filon hoxha. Tha, po, tha, unë jom, e, tha, shumë mirë, tha, mos i ki gajle, tha, për uli, a bojmë kolaj. Po tha, më kanë mbetë, tha, 10 ditë të Ramazanit si kom në gjinu, e edhe 2 ditë o Ramazani, ka dhëmë që ka me bo. Hoxha i tha, më falë, tha, unë e tha, nuk mujmë i ble ullit pejteje. Pse, hoxh? Mosu ofendo. Tha, mas i ti, se pas ke pas gajle hakin e Allahut, për haktemin së ki gajle ti. Mas i ti mu kolaj më mashtronë. Masi si ki pas gajle dhe ditë bërsh në gjinimit e Ramazani erdh, ti mu shumë letë më mashtron. Për ato ne kemi nevoj të formojmë dhe të edukojmë njerëzë dhe qytetarë dhe brezat ri që i tutën Zotit, e ruin hakin e Zotit, ai që e ruin hakun e Zotit, ai e ruin edhe hakun e robit. Po ai i cili nuk e ruin hakun e Zotit, a priori ai nuk ka me e ruin hakun e robit. E treta tha pejgamberi al-Islam me jap zeqatin, e katërta tha me agjeru Ramazanin, e pesta tha me shkun qabe. Kjo është përgjigja, e cila të qënë të gjennetet dhe të mbron prej gjehnemit. Tash pejgamberi e shfitzoj rastin e jepi një përgjigje shtes. Dej që tu o kry, tash pejgamberi e jepi edhe një përgjigje shtes. Dej që tash o të mën,
Nuk kelon mungu kur gjo, po pejgamberi gjithmon ka fol për shpirtat ambicioz. Gjithmon ka fol për ata njerës që sinojnë matë lartën, që sinojnë firdausin. I tha Muadhit, a ke dëshirë me të regu për dyert e gjithat mirës? E mira nuk ka skej. E mira është e ndryshme dhe e lojlojshme, po pejgamberi tash po don me jep një përkufizim dhe një definicion e mira më e madhe. Cila është e mira më e madhe? Tha pejgamberi alayhisalam, e mira më e madhja tha është kjo, dëgjo. As-sawmu junna. Tha agjerimi është mburoj. Po flet tash për agjerim vullnetar. Përgjigja ishte agjerimi Ramazanit. Tash po flet për shpirtat që kanë ambicie, që dojnë me mbri në gradat më të larta të xhennetit. A i keni pa për vllazën disa prej neve nga një herë pa vedije e bojnë një lutje të mangët. Disa për i neve thonë, inshallah unë hitë e dera gjennetit. Kjo të regon mungesën e vedijes këti njeriut, dhe kjo lutje është e mangët. Ku e din ti, a i ke veprat të mjaftushme për me mbri derit e dera gjennetit? Ti thuj, o zotim, e kërkoj gjennetin më të lartin për i teje. Nëse ke munges të veprave, ki me mbet diku ma poshtë. Po nëse e lyp me hi vetëm të dera gjennetit, e ke munges të veprave, atëherë nëse e mbet jashtë derës o problem. Me bo me mbet ato në derës o problem, sa ato në derës i vjen era gjehnem, Allah në arrujt. Po ti thuj, o zotim, ma mundso piken më të lartë gjennetit, e nëse nuk mbrin piken më të lartën, jen dalë diku të mesi. Për ato pejgamberi tash po fletë për shpirtat ambicioz, tha me agjeru na file, miro vlazën do njere, të partë tonë, babgjysha tonë dhe gjyshet tona kanë gjinu. Ju djemë të ri, nëse keni dikon të vjetër të shpia, pytini, kanë ju të regu, gjyshet tona në veçanti, kur kanë hi muj të mdhaj, ju kanë afru tre muj para Ramazanit, muj i Regjepë dhe muj i Shaban, kanë fillu me gjinu. Ibadet na file, adhurim për kushtim, devocion, fisnikrim i shpirtit. Për ato, ata kanë pas gjelozie, kanë pas shër edhe të këshia ma pak se në kohën tonë. Se jënë përkujdes për fisnikrimin e shpirtit. Sot që ka ndodhë, tre vlazen ose katër vlazen jënë prej babe pej none, ndohen në dy grupe dhe bohen dy aleat kundër dy tjerve. Ba, vlazen pej babe pej none, jënë da dy këtona kundër tre tjerve. Vlazen pej babe dhe pej none, po ky i cili është në gjendje kaq të keqe shpirtërore dhe ka krejt këtë energji negative, është i gatshëm mja bo vlavd vetë pej babe pej none, këtë keqe, qka i bën njeri tuj ky? Qka i bën njeri tuj ky? Për ato, pejgamberi tha, wasiyamu junnatun, agjerimi është mburoj në këtë botë dhe në botën tjetër. E përmendi dytën tha, wasadaqatu tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u an-nar. Tha puna e dytë, shumë punë mirë. Tha sadaka, lëmosha. Tha sadakaja i shlin të këqijat sikur uji që e shuan zjarrin. Sadaka i shlin edhe i shuan gjunat të mia të tuat që ne në vazhdimsi jemi gabimtar. Sikur uji i cili e shun, uji i cili e shuan zjarin, sa kemi nevojë bre vëllezër të kultivojmë në shpirtin ton, në karakterin ton këtë ndjenjë me ndihmën e tjerët. Kriza ekonomike, fukarallok, njerëzit kanë nevojë. Mbrëm e kanë pasur një njeri ishte ndalë te ato vendi ku gjuan mbeturinat, te ato kantat e mëdha të mbeturinave. Edhe erdhi një njeri tjetër i kish pas një samun në kese, ish bo gati me e gjujt. Po kure pa ato, i tha, i pa që samuni, tazë është samuni, e bëm kabul. A i tha, si jo mëre, ja Allah. Kujtojë një njeri që ndoshta detyrohet natën, kurse shohin njerëzit me shku në për kantat e mbeturinave, me lyp ndoni kore të bukës me aqu fëmive. E na ndoshta abuzojmë, ndoshta ne nuk e ruajmë dhe nuk kujdesemi për to, ndoshta edhe e gjujmë, ndoshta edhe e gjujmë. Duhet me mësu vetën gjithë ne me japë sadak, se sadakaja në ishlinë edhe gabimet tona. Ka arë një hadith tjetër, sadakaja të mbronë ty edhe familjen për i reziku. Dhe e treta pejgamberi a.s. tha dhe e fundit, was salatu rregjuli min jawfi al-leili, tha edhe punë e mirë shumë e madhe është natën me uqu edhe me fal namaz për Allahun në mënyrë vullnetare. Jo, pesë kohë namaz nuk po i diskutojmë, po ndonjëherë natën kur të gjithë janë në gjumë
Ti, si kur thot Allah në Kur'an, jon disa prej besimtarve të mirë, kur e kujtojnë madhrinë Allahot, kur i kap, aj nga zlimi, aj malëngjimi, ashki për Allahun, qohën, të të gjafa gjunubuhum anil madajji. Thot Allah në Kur'an, së mundën ata me ndajtë në gjushek. Shtretrit e tyre, nuk mundet, si kur një njeri që në siklet për smundjes, edhe shtrati nuk rahatot se sikleti smundjes, ka njere du të me të ardhë sikleti edhe shqetsimi prej imanit. Më uqu prej Allahun, për Allahun më uqu me marë avdes, e me i falë dyre qate, me bisedu në mënyrën matë sinqert me Zotin tëndë. A ka ma mirë brevlazën kur unë edhe ti, je qu mas gjysës natës, e bisedon me Allahun. E shpalos vetën tënde, ndërgjegjën tënde para Rabbul Aleminit. Edhe krejt, qka dush lipi Allahot? A ka, qyre qëfar theje madhështore kemi? Feja jo në madhështore. Islami jo në është madhështore, vetëm shpin tënde. Nuk është më rëndësi, a din shumë Kur'an, a nuk din shumë Kur'an. Qelja zemrën Allahot. Se Allahu pëthët, wa i dhe se e leka i badi anni, fe inni karib. Allahu pëthët, kur të pysin, ropët e mi për mu, për Allahun, unë jëmë afer të ne. E ke Allahun afer, sa kërkesa kemi ne, sa nevoja kemi ne, sa telashe kemi ne, a i kini pa dë njerëz të shkret. Kur kanë telashe, nuk lojnë derë pa trokit. Krejt dyrë ti trokasin, edhe ndoshta nuk munden me zgjedhë problemin e tyre. E harojnë një derë e cila nuk ka nevoj të trokitet, ajo është dera Allahut. Allahut gjithëherë ka derën hapur për robrit e ti. Nuk ka nevoj me të rokit derin Allahot, sa Allah e kalon derin hapur për ty dhe për mu. Ne shkojmë, koritemi, turprohemi, skuqemi, duke i trokitur dyrët e njerëzve dhe nuk e dim sa na krynë pun as na krynë pun. Mbesim me shpresë, ndërsa dera Allahot mbetet e hapur o vlëzër. Nuk ka nevoj madje me të rokit dhe Allahu Dhul Gjelal na pret me mëshirën, faljen dhe mirësit e ti. E lusim Allahun të baraka wa taala që të jemi prej njerëzve të këtil, e që Allahu të na mundsoj të afrohemi gjenneteve dhe të largohemi zjarit të gjehenemit. Ky duhet të jetë preokupimi i gjithë neve. Kërkoni falje për veten dhe familjen tuaj. Allahu është falës dhe mëshirues. E kulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Të ndëruar vëzër, para se të lutemi, po du me e bo një rezume me përmbledh me pak fjali kretë to që ka e thash në pjesën e parë. Qështja është serioze, po flitet për gjennetin dhe gjehnemin, e kur flitet për gjennetin, gjehnemin, gjumi zdo të më në kapë. O konë një hoqë i madhe cili ka jetu para 12 shekujve në Qabe, Fudail ibn Ajadi, e ka pas një djalë, o konë shumë muslimani mirë, ka bo shumë ibadet. Kur imami Qabes në atë ko, i ledzoj ke ajetet e gjennetit e gjehnemit në Kur'an, namaz sabaj, takshomit jacis, aqë shumë e përjeton të Kur'anin, aqë shumë e përjeton të komunikimin shpirti ti me Kur'anin për gjennetin, për gjennemin, smuhej. Një dit i shkoj baba imami Qabes edhe i tha, o hoqë fendi, pash Allahun mos këna shumë ajetet gjennetit e gjehnemit se po më smuhet djali. Aqë shumë e përjeton të Kur'anin, e përjeton të në shpirt Kur'anin, si kur ne kur e shohim një ngjarje në TV, apo e lexojmë një historie, edhe në ndonjëherë pa dashti të pikin lotë, se është emocion ajo. Edhe ky namaz tjacis e kalqu shpirti. Ty lexu ku imami namaz e kalqu shpirti, aq e ka përjetu. Para të vlazëm, po flitet për gjenetin, për gjehnemin, nuk e kjo punë e thjesht, nuk e hajgare. Nuk ka i gare, po a jemi bo gati me shku në gjennet? Nëse jemi bo gati me shku në gjennet, insha Allah, edhe dona me i pështu gjehnemit, i murën vesh detyra tona, nuk në mbetet gjo, me i përvil durt, edhe me i kry këto pun, që pejgamberi kërkoj për i neve, duke adhuru Allahun një, duke mos i boshoq, duke falë namazin, duke agjeru Ramazanin, duke jabë zeqatin, dhe duke shku në haqë gjithë ata që kanë mundësi, e ata që kanë mundësi me erit kapacitetin në aspektin vullnetar, edhe pëk ma shumë, ata janë njerëz me shpirta ambicios që kërkojnë gradat më të larta të gjennetit. Allahu na mundsof gjennetin neve dhe prindërve tanë dhe mbarë muslimanve. Allahu ndihmoft muslimanët në të katër anët e botës, ndihmoft poplin tonë, e ndrejtoft në rrugë të mbarë dhe rrugë të mirë. O Zoti gjithë fuqishëm, të lutemi me madhrinë tënde që të smurit tonë që i kemi, ja Rabbi Sharaj,
Gjithë ata që kanë borgje, Allahu mundsoft me i pagu borgjet sa më shpejt. O Zoti, jon na dhurat mira në këtë botë dhe në botën tjetër, dhe na mbroj prej zjarrit të xhenemit. O Zoti jon, o fuqi plot, na fal neve, na i fal prindrit tan dhe mbar muslimanët nesër në ditën e gjykimit. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.